Rëndësia e të qenit solidar jo gjithmonë kuptohet vetëm nga të rriturit. Një shembull tipik i ndjenjës së pastër të humanitetit janë nxënësit e klasës 5-4 në shkollën fillore Ismail Çemajli në Prishtinë, të cilët dërguan pako për familjet në nevojë. Në duart e tyre ata të gëzuar mbanin pakot, të cilat përveç që ishin të mbushura me lodra, me veshëmbathje dhe me mjete shkollore, ishin të mbushura edhe me dashuri dhe ndjesinë e gëzimit që përjetohet kur gëzon dikë. Ata kanë zgjedhur fshatin Korotic që t'i gëzojnë dy familje të këtij fshati me humanitetin e tyre. Delveta Gjykolli ishte një ndër iniciatorët e këtij aktiviteti. Ajo na ka treguar më gjërësisht për iniciativen marrë nga ajo dhe bashkëmoshatarët e saj të klasës. Ne kemi organizu që kemi mësu në një lëndë për humanitetin edhe na kemi zgjedh me ndihmu disa familje. Edhe na kena zgjedh këtë fshat edhe kena ardhë. Olti Demiri, gjithashtu nxënës i klasës së 5, me shumë gëzim na ka treguar se si ndihet ai që tashme po dhuron lodrat e ti për familjet në nevoj. Ne kemi dërgu pako, ku mrena kanë lodra, veshëmbothje, ushqime, edhe të gjitha. Edhe Gent Halita i ka shpjeguar se ideja e tërë këti aktiviteti humanitar ishte mësimdhënëse se tyre i e hona kastrati si dhe një grupi të klasës. Ai gjithashtu na ka refyer se ndihet shumë i lumtur me gjestin humanitar që ka bërë. Ideja ka qenë e një grupit klasës tonë edhe kena vendosë që mi dërgu disa gjëra për familjet në nevoj. Këtë vend kena ardhë në ndimu familjet. Jam ka ndina mirë edhe besoj që ata edhe aty në kam ndje të gëzum që i kena bo këtë gjesë unë humanitar për ta. Edhe Nisa e Roni kanë shprehur nga zëllimin e tyre dhe kanë bërë thirrje që edhe moshatarët e tjerë të ndajnë gjërat e tyre për bashkëmoshatarët në nevojë. Ne kemi arsye për të dhënë disa paketa për fëmijë që s'kanë shumë mundësi, aty ka veshbafje e lodra për fëmijë. Kena zbulu që në qitë fshat, ka disa familje të varfra që ka nevoj për pako ushimesh dhe pako veshën bathjesh për me kalu stint ma mirë dhe për me pas ma shumë kushe. Ndërkaq drejtori i shkollës e Korotices, Shaban Bolusha, Driton Qelaj, ka deklaruar se ndihet shumë i lumtur për marrjen e kësaj iniciative dhe është shprehur se kjo tregon solidaritetin mes njerëzve dhe se iniciativat të tila nuk duhet të mungojnë. Kemi bisedu që ka një ndihmë për familje në nevojë dhe morëm vesh që të jemi këtu ku jemi në familje në Nebim Muletës që e kemi vlerësu që ka nevojë që këto ndihmat jenë për fëmijët e Nebihut edhe kjo. Falënderimet më të mira është edhe një herë tregues edhe është shenja e tregimit se solidariteti tek ne mes të fëmijëve për fëmijë, mes shkollave për shkolla dhe mes familjeve për familjeve është nivelin e duhur. Nuk është kjo hera e parë që nxënësit e kësaj klase kanë bërë organizime të tilla humanitare për familje që kanë nevojë për përkrahje. Ata gjithashtu kanë premtuar se do të vazhdojnë të ndihmojnë moshatarët e tyre sa herë që kanë mundësi.